Deputetja e Partisë Demokratike Jurida Dabaku është shprehur se taksimi profesioneve të lira shtrenjton jetën e qytetarëve. Nga gjykata kushtetuese ku paraqit pasi në kalendar ishte data e parashtrimit argumenteve të tjera në lidhje me padinë depozituar nga grupi Partisë Demokratike kundër taksës, ajo u shpreh se bizneset në vend po mbyllen dhe se një pjesë po zhvendosen jashtë Shqipërisë. Sipas Dabakut, ndodhemi në kushtet e cenimit të sigurisë juridike, si dhe në kushtet e një taksimi që shkon 30-40% për profesionet e lira. Vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti janë pothuajse 3600 biznese që janë pezulluar. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ky ligj, përveç se është i padrejtë, përveç se diferencon profesionet e lira, shtresën e mesme për të paguar një tatim më të lartë se të gjithë profesionet e tjera dhe të gjitha bizneset e tjera, nga ana tjetër ka krijuar edhe problematik në zbatimin e tij duke rezultuar me mbylljen e bizneseve. Sot ndodhemi në kushtet e cënimit të sigurisë juridike, sot ndodhemi në kushtet e shkeljes së kushtetutës dhe sot ndodhemi në kushtet e një tatimi që shkon 30-40% për profesionet e lira, tatimi më i lartë në Republikën e Shqipërisë. Deputetja e Partisë Demokratike, Jorita Dabaku, tha se taksa është e padrejtë dhe se ka prekur jo vetëm profesionistët e lirë, por edhe një zinxhir shërbimesh.